Ministra e mbrojtjes Mimi Kodeli u takua këtë të premte me gjimnazistët e qytetit të Burelit, ku u ndal tek fushata e rekrutimeve të reja në forcat e armatosura. Ministra Kodeli bëri apel që të rinjtë të aplikojnë dhe të garojnë për të qenë pjesë e ushtrisë shqiptare në të gjithë sektorët e saj. Gjithashtu Kodeli u tha gjimnazistëve që në forcat e armatosura nuk mund të bëjnë pjesë ata që janë me rekorde kriminale, siç ka ndodhur në pjesën e parlamentit. Çdo qytetar që nuk ka asnjë rekord negativ hyn në fa. Faja nuk është si parlamenti që hyn kushdo. Në fa, vetingu është bërë kako. Ju e keni dëgjuar sot këtë fjalë. Ushtarakët më janë dëshmitar. Ti s'mund të veshësh rrobën pa kaluar vetingun. Ndaj edhe faja është e pastër. Gjimnazistët e pranishëm kërkuan më shumë informacion se si mund të bëhen pjesë e forcave të armatosura.